Majoranca është e gatshme të negociojë për pragun zgjedhor. Ish-ministri e mbrojtjes dhe butetja e Partisë Socialiste Mimi Kodheli në një intervistë për Report TV, tha se propozimi i majorancës për të pasur pragun zgjedhor në rang kombëtar 3% mund të modifikohet. Ka një diskutim, besoj që ky diskutim do të vazhdojë të mbetet në fuqi dhe për ca kohë, në kuptimin do të jetë sohet akoma lidhur me pragun 3% që mund të modifikohet. Mund të modifikohet bazuar edhe në propozimin e deputetit Murrizi. Kodheli sqaroi se lista e kandidatëve për deputet në zgjedhjet e ardhshme parlamentare do të propozohet nga kryeministri Rama, por duhet të marrë edhe pëlqimin e pjesës tjetër të anëtarësisë së Partisë Socialiste. Kodheli foli gjithashtu edhe për garën që pritet të zhvillohet në çdo qark. Nuk ka qarqe të pamundura, nuk ka qarqe që votojnë në shumicë absolute vetëm një forcë politike apo një forcë tjetër politike. Unë kam drejtuar politikisht qarkun e Kuksit në zgjedhjet e fundit dhe me rezultatin spektakular që kam marrë mbi 9000 vota, më shumë krahasuar me zgjedhjet e 4 viteve më përpara, mund t'ju them që nuk ka asgjë të pamundur, thjesht e vetëm duhet të ulesh me njerëzit e të flasësh me dorë në zemër. Komisioni Ligjeve ka njoftuar se nuk do të humb kohë, por do të shqyrtojë në fillim të javës ardhshme amendamentet e paraqitura për ndryshimet në kodin zgjedhor për hapjen e listave, koalicione dhe pragun elektoral. Në agjendën e komisionit përfshihen shqyrtimi i draftit të propozuar nga Partia Socialiste, por edhe amendamentet e propozuara nga deputetët e opozitës së re, të cilët i depozituan një ditë më parë propozimet e tyre në kuvent. Ditën e hënë do të shqyrtohet gjithashtu në parim edhe dy nismat e paraqitura në janar të këtij viti nga deputetët Mysli Murrizi, Halit Valteri dhe Ralf Gjoni për ndryshimet e kodit zgjedhor. Ndërkohë, opozita jashtëparlamentare ka vendosur të mos propozojë draft për ndryshimet kushtetuese që pritet të reflektohen në kodin zgjedhor.